Mbërrin në Durrës, megajahti luksoz i personit më të pasur në Holandë. Një megajaht luksoz ka mbërritur në portin e Durrësit. Infiniti, jahti me motor 117 metra, është akostuar në kalato numër 4 të martën. Megajahti prej 300 milion dollarësh nga Oceanko në Holandë, në pronësi të Erik Smith, pronarit të Harbour Freight. Vjen për qëllim e turizmi një ditor dhe pritet të largohet nga porti në mesnat. Ai është jahti më i madh i ndërtuar ndonjëherë në Holandë dhe përmban hapësirë për akomodimin e deri 16 të ftuarve.